Në dy avët e fundit janë larguar nga pozicionet drejtuese të sistemit energjitik administratori Kesh Ergjus Vjerdo, administratori Fëshu Elton Sevrani, drejtori drejtoris të tensionit lartë Adriatic Kupi në të një të nko kërëtari Parti Socialiste IB, si dhe drejtori arktimit të shëhe Bledar Qerri. Êshtë kjo një pasyre qartë korupcionit të frikshëm që ka kapur ndërmaret publike të sektorit energjisë elektrike si Kesh, por mbi gjitha o Drejtorët më të rëndësishëm të këtyre kompanive largohen nga pozicionet kyqe të mësipërme sepse janë në hetim për një skem të gjërë dhe të gjatë korupcioni, atë të, të fshire së debive nga sistemi dhe pagesat dhe të pagesave në ndorë për favorët të tila. Me pak fjalë të një të drejtor, me të cilë qeveria mburej për ulljën e humbjeve, vjedhjeve dhe në 20%, janë përfshirë në një skem manipulimi të sistemi të debitit dhe detyrimesh financiare duke fshehur debitorët në këmbim të ryshfeteve të majme. Ja pra se si vidhen, ditën për dil, energjia shqiptarve si dhe mbushën gjepat e rilindjes në kuriz të atyre familjeve shqiptare që në mënyrë korekte paguajnë energjinë elektrike dhe pse ne paguajnë pas malit e zi qmimin më të shtrejnë në rajon dhe ndër më të shtrejnët në Europë. Ja pra se si manipulohen të dhënat për sukses e imaginare në, në administrimin e sektorit e energjisë elektrike, kure vërteta është plëtsisht ndryshë. Ja pra, përse Rama kërkon me gjdo kusht të rrisë të shmimin e energjisë elektrike, sepse rilinda si të ti po inzirin dërmare të sektorit me këpuc të kuqë. Sektori e energjisë elektrike sot po kalon ditët e ti më të zeza. Bi një miljard euro të hedhura si investim në këtë sektor nuk, nuk kanë arritur as pak performancën e pritshme. Për kundrazi, problemet teknike, humbjet reale në rjetë dhe parametrat kërësor të sistemit janë përkesuar në realitet. Kompanit e sektorit janë në rënim financiar sepse janë të ekspozuar ndaj një borgjë rrëth 1.3 miliard euro. Ato vuajnë rënd nga keq administrimi militant, korupcioni lartë partijak dhe nepotizmi politik. Nuk mi aftojnë vjedhjet, por edhe shpërdërimi paras publike, si që është rasti i kontratës favorizuese për makinat me qera që u bën oligarkve miqë të ramës, agron papulli, me qmime shumë të shtrejnëta. Nga kjo band karkalecës, që po bëjnë bartë tërdin me parate shqiptarve, ka vetëm një mënyrë për të heqër qafe, mos bindje civile, prandaj të gjithë se bashku me 20 shkurt në Tiran, o sot, o kur.